Është thjesht, cili është objektivi i kësaj proteste dhe cili është rezultati që synoni të arrini me këtë protestë? Ju Partia Demokratike opozita në 11 vjetë e fundit, pra që ka dalë në opozit, Partia Demokratike në vitin 2013, ka zhvilluar protesta shpesher të forta, shpesher më të buta, dhjetra në mos, ndoshta, s'po them qindra, llogarisë edhe ato tubimet e vogla të përditshme, dhe më rezulton që këto protestat pak më deri tani nuk kanë qenë po themi produktive nga pikpamja e mbështetjes elektorale. Domethënë nuk e kanë rritur, po themi ose nuk kanë shërbyer, në pavarësi se kjo është vështirësisht e mëshme, mbështetjen e Partisë Demokratike në opinion publik. Dëgjova zotin Berisha në spotin që sapo transmetua që tha 20 shkurti do të jetë dita për mbytyjes së madhe. Pra, si thua, përgjigjen e pyetjes time që çfarë rezultati Berisha e dha në spot që synon të ndodh përmbysja madhe, ndërkohë që ju dhe oratorët e tjerë ishit dukshëm më të përmbajtur. A keni vërtet një objektiv për të arritur në këtë protest apo thjesht data 21 shkurt do të jetë njësoj si data 19 shkurt, pra si një ditë para protestës? Protesta është formë reagimi e qytetarëve, padyshim që është një mjet demokratik që përdoret edhe nga partitë politike për të sensibilizuar opinionin publik mbi problematikat që ekzistojnë në vend. Padyshim do të ishte, unë do të preferoja që shoqëria shqiptare ndaj këtyre padrejtësive të vetë reagonte pa patur nevojë që të jenë partitë politike që i thrasin në protesta, por besoj bien dakord që nuk e kemi për fat keq një traditë të tillë dhe kryesisht reagimi shtetarëve apo protesta e thirrur nga nuk është traditë zoti Bardhi apo është sepse ndoshta qytetarët mendojnë që ne nuk jetojmë në një regjim, atë që në fakt nuk pretendoni ju nuk një pjesë nuk ka qenë opozita kryesore. Nuk shoh që të jetë një traditë disa vjeçare pra e shoqërisë shqiptare. Ka patur gjithmonë shumë pak reagim të shoqërisë shqiptare pa një përfshirje po themi të aktorëve politik. Nëse më pyet a është protesta mjet për të ardhur në pushtet, padyshim që jo. Protesta është një mekanizëm që opozita do duhet ta përdorë si formë reagimi, duke u plotësuar me gjithë ato që bashkë me mentorin, bashkë ndajim si, po themi, objektiva ku do duhet shkoj Partia Demokratike. Prezantimi alternativës, prezantimi se çfarë do të ndodhë nesër, ato do ta shohim. Ajo që unë po them është që në Thelb apo në Parim, protestat nuk janë mjete për të marrë pushtet. Dhe bijem dhe akord besoj për këtë gjë. Nuk do dalë këtu edhe të gënjej qytetarët që me protest ne marim pushtet. Pushteti meret me zgjedhje dhe me votë. Dhe sigurisht edhe me zgjedhje politike të ndërmjetme për dhënë garancitë e domosdoshme për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Po të janë protestat aq fuqishme, aq konstante sa detyrojnë një qeveri të aprëreqe. Në çdo rast do kalosh në zgjedhje. Po, varet nga protesta, gjithsesi. Dhe unë këtë po them, protesta është mjet reagimi, protesta është mjet. Protesta është mjet. Shikoj, ju që nuk ka qeveria zona, nuk ka mjet reagimi qytetarë, absolutisht. Është mjet presioni, mund sjell dorëheqjen e qeverisë, por në çdo rast që alternativa të vinë në pushtet, ajo do duhet të përzgjidhet disa artificiale, kjo protestë, sepse ju e pranuat se nuk ka një reagim tashmë nga qytetarët për realitetin në cilin po jetojmë. Domethënë ju thoni që kemi një regjim. Mua nuk më rezulton kështu, unë kam qenë për shembull në Korçë, në takime të rastishme në rrugë me qytetarët. Po atëherë pse nuk ka? Nëse ju në takimet si personale me qytetarët e vini re këtë regjim, ndërkohë që nuk ka një reagim, sepse pranuat se qytetarët vetë nuk dalin. Unë i referohem. Kjo është e pamatshme. Po vetë organizohen. Por që shqiptarët kanë dalë në proteste, kanë protestuar, sa herë janë thirrur për protestuar, edhe ky është edhe një fakt. Pak dinë parë publikuan Zërin e Amerikës një sondazh, Instituti Republikan Amerikan, dhe 54% e pyetërve të anketuarve përgjigjeshin që Shqipëria përshkon në drejtimin e duhur dhe 46% në drejtimin e gabuar. Ju i besoni sondazheve ose të paktën këtij sondazhi dhe tregon ky sondazh që ndoshta nuk jetojmë në një regjim, por kjo protestë mund të jetë dedikuar oficiale. Unë nuk imponoj dot qytetarëve opinionin tim.
Un konsideroj regjim autoritar çdo pushtet i cili kontrollon 95% pushtetit lokal, 100% pushtetit qendror, kontrollon segmentet caktuara të sistemit të drejtësisë. Sa është protesta dëshirë për dhe mesazhin që jemi ne opozita e vërtet dhe Lulzim Basha. Forcat e sigurisë, po zoti Bare, sa e vërtet është kjo? Biem dakord që për të nuk ka shqiptar apo edhe të huaj, po duash ti që e vënë në dyshim një gjë të tillë. Pra nuk protestojmë ne për t'i treguar dikujt që keni monopolin opozitës. Opozita është këtu dhe jo atje ku don. Ato do ta tregojnë zgjedhjet, ku don Edi Rama. Zgjedhjet mund do ta tregojmë pa diskutim, e kanë treguar në të shkuar, do ta tregojnë edhe në të ardhmen, por besoj ne të pesë nuk mund bëjmë, po themi sikur nuk e shohim realitetin sy apo sikur jetojmë në një mungesë informacioni. A është e vështirë për ju, zoti Bari, të jeni në një videoklip me Sali Berishën mbas problematikës personale që keni pasur me të gjatë dy viteve të fundit? Unë nuk jam në politikë për inate personale apo qëllime personale. Jam në politikë për transmetuar idetë e mia dhe për bërë më të mirën. Patjetër, po ju keni lëshuar akuza personale ndaj njëri tjetrit. Për gjërat që domethënë zoti Berisha ndaj ju